Shqipëria është një. Ne do të krijojmë mirëkuptimin me të gjithë zonën që njerëzit të shikojnë nga njëri tjetri, të përqafojnë me njëri tjetrin dhe mos të shikojnë me gjuhën e armëve të tankëve. Kështu do të mbahet mend ambientin në politikë jo vetëm Bashkim Fino, politikan i njohur, mesazhet e të cilit në të gjithë karrierën e gjatë politike u përpoqën të frymëzojnë një model ndryshe, jo konfliktual dhe unifikues. Pikërisht ashtu siç ai bëri me qeverinë e pajtimit kombëtar në vitin e vështirë 1997, kur ai la Gjirokastrën për një mision më të madh, Bashkimin e Vendit, një simbolik që e mbartë edhe vetë emri i tij. Një bashkim që u vure edhe këtë të hënë. Lajmi se Fino ishte ndarë nga jeta në mënyrë të parakoshme në moshën 58 vjeçare, si pasojë e virusit Covid, bëri që të gjitha palët, pavarësisht bindjeve të bashkoheshin në një pikë në mesazhet ngushëlluese. Se Shqipëria dhe politika shqiptare humbën një personazh nga ata cilët me siguri do të kishim dashur të ishin më të shumtë në ambientin ton të ashpër e shpesh të dhunshëm politik. E në shenjë respektin dhe imazhit të tij të paqët, rivalët politik ndaluan fushatën për të bërë bashkë në homazhe për politikanin e karrierës. Në funksion pikërisht të homazheve dhe nderimit për Bashkim Finon, Këshilli i Ministrave e kishte shpallur 29 marsin si ditë zi e kombëtare, ndërsa flamujt u ulën në gjysmë shtisë. Bashkim Fino për fat keq u bë i pari politikan i rëndësishëm në vendin tonë që ndahet nga jeta si pasojë e efekteve fatale në organizëm nga koronavirusi. Ish kryeministri ishte shtruar prej ditësh në repartin e terapisë intensive, por për shkak të komplikacioneve të shkaktuara nga virusi, nuk arriti ta fitojë betejën e tij më të rëndësishme. Fino vuante edhe nga sëmundje të tjera, të cilat me sa duket ishin fatale për jetën e 58 vjeçarit. Bashkim Fino ishte një prej politikanëve më të njohur pas viteve 90, veçanërisht për rolin e tij si kryeministri i qeverisë së pajtimit kombëtar, nga marsi deri në korrikun e vitit 1997. Por karriera e tij politike nisi që në vitin 1992, kur ai u zgjodh si kryetari i bashkisë së Gjirokastrës. Më vonë, Fino ka qenë zëvendës kryeministër dhe ministër i pushtetit lokal gjatë viteve 1997-1998, ministër i pushtetit lokal deri në vitin 2001, ministër i punëve publike dhe turizmit, si dhe ministër i rregullimit të territorit dhe turizmit deri në vitin 2005, kur qeveria Nano humbi zgjedhjet. Prej më shumë se 2 dekadash, Fino ka qenë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë dhe ka drejtuar pak vite më parë edhe një prej reformave më të rëndësishme, atë për ndarjen territoriale. Aktualisht ai përfaqësonte lushnjën dhe qarkun e fierit në Parlamentin e Shqipërisë, zonë ku ishte rënditur i katërti në listën e kandidatëve të TPS, edhe për zgjedhjet e 25 prillit. Një betejë elektorale që virusi diellzor nuk e lejoi ta përfundonte, duke lënë pas një boshllëk të madh, jo vetëm tek familja e tij biologjike, tek të afërmit dhe miqt, por edhe tek familja e tij politike, së cilës i dha aq shumë, duke lënë pas respektin dhe emrin e mirë të një politikani që të gjithë karakterin e tij të paqët e vuri në shërbim të kauzave publike.